Vazhdimia kulturore nuk është vetëm gur edhe mur, por është edhe shpirt, edhe arti fotografisë, për cilën përgjithsisht nuk para kemi folur vite të tëra, e që gjithmonë më shumë na vjen tashmë si një aset i jashtëzakonshëm. Takojmë për një libër. Takojmë për një libër. Takojmë për një libër. Ne prej disa kohësh kemi nisur lëvizjen kombëtare për lexim. I jepet zotit Henrik S.G. emër arti, për vepren sanat për gruan e një tjetri. Tani lejoni të ja fjalën zënës Kumbaro, sepse ajo ka folur shumë fort me neve që në fillim të projektit dhe shumë prej kësaj shkashini këtu vjen nga vizioni i saj për atë që mund të jenë komunitet dhe kemi punuar së bashku shumë afër në shumë nga këto projekte dhe do t'ju them që ajo është një nga dërguesit e email-it më produktive që kam parë ndonjëherë. Sa herë që shoh në email kam email që thonë bëj këtë, mos e bëj këtë, mos bëj atë. Po nga Mirela marr goxha foto nga Gjirokastra, thotë shif çfarë kemi bërë deri tani. Ja vlente të hynim jo detit në këmbë, por Gjirokastrës në lëkurë. Në këtë lëkurën e gurtë, të hynim në ngur, edhe të gjenim shpirtin e jashtëzakonshëm të historisë dhe të kulturës Gjirokastrës. Et d'abord, j'ai le plaisir d'accueillir Mirela Kumbaro. Bonjour. Bonjour. Alors, vous êtes la ministre albanaise de la Culture. Vous êtes à Paris notamment pour rencontrer la directrice générale de l'UNESCO, Audrey Azoulay. L'Albanie, elle est européenne. Elle se sent ce qu'elle est, effectivement. Elle l'est géographiquement, elle est culturellement, elle l'est historiquement. Donc, si les différences il y a, ce sont purement politiques et on est là pour les combler. Portat e vjetra të Tiranës, kati përdes i kryeqytetit për të çuar Shqipërinë në Bienalen Ndërkombëtare të Arkitekturës.
Për mua problemi nuk është thjesht çështje grave, është problem, është çështje sociale dhe kulturore. Mendoj shpesh se mediat online janë më shumë se një mënyrë për të përballur diçka ose dikë, sa një vend ku shprehen lirshëm qëndrimet. Jo, nuk mendoj se është kështu. Unë jam bëj pjesë të njerëzit që mendojnë pozitivisht për mediat online dhe për rrjetet sociale, sepse besoj që është një mënyrë shumë e mirë ku edhe kur ke shpërdoren, është një mënyrë komunikimi. Për mua më shqetëson fakti që unë, Brezin, që kam kaluar gjysmën e jetës time në diktaturë, unë nuk jam në gjendje t'ju shpjegoj fëmijëve të mi se ç'ishte diktatura. Dhe mua më shqetëson fakti që po ikën Brezi që jetoi diktaturën. Dhe më shqetëson fakti që rritej brezaj që nuk e kuptuan se ç'ishte diktatura. Kemi ne të gjithë detyrë t'ju shpjegojmë atyre që të mos harrohet. Si deputete e qarkut Gjirokastrës e konsideroj vetëm me fat që punoj me ata njerëz. Edhe me juve do jem. Po ju nuk jeni me mua në këtë kontekst. Atëherë kjo më bën edhe më të lumtur dhe madje ta fillonim nga manastiri i Shërmërisë së Ravenës, të fshatit tuaj zoti Dule, që është një nga kishat me vlera unikale dhe që do kishte mirë që gjithë energjitë ta harxhonim atje, sikurse po harxhojmë keni premtimin tim se më keni më krap të gjitha këto projekte. Asa mirë do kishte qenë ta kishte bërë në 25 vite, mos e kishim lënë të rënohej. Kjo ishte biseda me titullin Good News që unë bëra dhe Ministrin e Kulturës, Mirela Kumbaro. Fal kulturës. Shumë faleminderit që gjeshit këtu. Edhe pikërisht për këtë jam e bindur se është në fakt momenti i dur për të folur për kulturën, si një sektor strategjik, siç asnjëherë nuk është kuptuar e trajtuar më parë. Nëse nuk është kuptuar qartë se çdo investim për kulturë është investim për mirëqenien e sotme dhe për stabilitetin e së ardhmes, atëherë kemi realisht një problem me emancipimin e shoqërisë. Ju uroj mirëseardhjen sepse sapo kanë zbarkuar në Durrës. Po mirëseardhjen. Për të bashkuar me 32 artistët shqiptar, të cilët janë pjesë e kësaj bienale. Me permito ahora dar la palabra a la excelentísima señora Mirela Kumbaro, ministro de Cultura de Albania. Et c'est le grand moment de comprendre que le rôle de la culture devient extrêmement important lorsqu'on accepte que la culture n'est pas un luxe qu'on peut ajouter à l'existence quand tous les problèmes sociaux sont résolus. Shqipëria po bën përgatitje të shumta për të mirëpritur Papa Franceskun gjatë vizitës së tij më 21 shtator në Tiranë. Por unë besoj që ky është konfirmimi i punës së shqiptarëve, i këtij hopi të jashtëzakonshëm që Shqipëria e meriton sot që të jetë në Europë. Bonjour, Mirela Kumbaro, vous êtes ministre albanaise de la Culture et on est ravi de vous accueillir sur TV5 Monde lors de cette visite officielle, la première que vous faites en tant que ministre en France. Oui, c'est une diplomatie culturelle pour remplacer une diplomatie politique qui n'y arrive pas? Moi, je pense que les deux peuvent aller ensemble. Je pense qu'il est le grand temps de donner à la culture son rôle mérité, son rôle que personne ne lui a donné, mais que la culture a toujours gagné contre toutes les politiques politiciennes et les politiques économiques. Ministrja shqiptare e kulturës, zonja Mirela Kumbaro nga manastiri ka dhënë një mesazh për të gjithë shqiptarët për ruajtjen dhe kujdesin e shkronjave dhe përmes tyre edhe gjuhës shqipe. Sfida e re e manastirit shekullit të ri është mirëmbajtja dhe respektimi i kësaj gjuhe. Unë besoj që duhet të jenë dy shina paralele. Çfarë është prioriteti juaj? Unë besoj që ato të dyja janë prioritet, sepse vetë Ministria e Kulturës si e tillë, që më në fund është një ministri e dedikuar vetëm për kulturën, ka kulturën e gjallë, e cila në fakt është, le të themi, jeta dhe gjithë komunitetet artistik, por dhe jeta e publikut, dhe kulturë dhe trashëgimin kulturore që është e shkuara e sotme apo padyshim dhe ardhmja dhe në terma ekonomik. Sigurisht ishte një vendim i vështirë për mua, për arsyet që sapo thash, por ka qenë një moment ku në fakt besoj që bëri ndryshimin në bisedën e fundit midis Edi Ramës dhe mua. Unë dam me një fjali, ai më tha, duhet vendosësh nëse do vazhdosh të shash errësirën apo do vish të ndezësh një qiri.